Mund të tregoj thjesht mënyrën se si, po themi, mblidhet energjia ose po, ti mbledh veten, nëse je në një situatë shumë stresante, të tensionuar, nëse ke nevojë që të jesh e përqendruar ose të kthesh tek vetja, për shembull një mënyrë shumë e mirë është, atëherë ne themi që midis duarve kemi lëviz, kemi elektricitet, kemi magnetizëm, lëviz energjia. Në përgjithësi duart janë ato që kanë potencialin më të fuqishëm për të përcjellë dhe për të marrë energji. E dallojmë edhe kur prekim njëri tjetrin që shkakton ndonjëherë një rrymë. Që nëse po bën elektricitet, sepse përcjellin ose marrin. Janë si një përcjellës elektrik. Dhe çfarë ndodh? Atëherë, nëse ne do bënim një demonstrim në formë të tillë, këtu midis duarve fillon të shkarkohet, ka një shkarkesë elektrike e cila na ndihmon neve të fokusojmë gjithë energjinë e trupit në këtë pikë. Dhe nëse ne do ta vizualizonim me një sy, po themi imagjinar, do të shikonim një top energjie në ngjyrë të bardhë, e cila është pikërisht ajo energjia jonë e trupit e fokusuar në këtë zonë. Dhe nëse ne do hapim, do të marrim frym, hapim duart, nxjerrim frym, edhe bëhet akoma më provojni dhe juve. Pra, që ta nisim, do të marrim frym momentin që e hapim. Shumë interesante. Atëherë marrim frym, hapen duart ngadalë, duart jo të kontraktuara. Nxjerrim frym, afrojmë dhe imagjinojmë sikur kemi një top, një tullumbaz, midis duarve. Marrim frym sërish, hapim krahërorin shumë ngadalë, fillojmë bëhemi të ndërgjeshëm për lëvizjen, nxjerrim frym ngadalë, fillojmë ndjenjë si një lloj elektriciteti ose miza tek duart. E ndjeva. Okay, ti e pas ke energjinë tënde aktive. Do të thotë që je lidhur me trupin, me mendjen, me pra je i ndërlidhur me veten, po themi, ke vetdije. Po ti ndjen diçka? Po mbaj un po kjo, un po kam, e përjetoj vet. Dëgjoj Ori, kjo ende vazhdon që këmbët ti mbaj keq. Prandaj nuk ka. Sa kishin lidhje këmbës te kjo? Si nuk ka lidhje, ka lidhje që ti ka duhet të jesh shumë relaksuar, kjo... duhet ta vrasësh mendjen se si do dalësh në ekran. Hiqe, ja Flori është brek spirit i meditimit. Un kam kohë miq që meditoj vet personalisht. E po mirë. E bëj në mënyrë mua për shkakun ka ndihmuar shumë YouTube. Po, ka disa teknika kam, që më përdojnë. Kam disa, janë disa teknika aty që më ndihmojnë, që mund t'jenë ndoshta 10 minuta, maksimumi që mund t'kem arritur ka qenë diku tek 35-40 minuta. E si ndihesh pas?